Prej disa ditësh në lagjën nr. 4 të qytetit në rrugën Kristaq Rama, është vendosur një tabel informuese që tregon se do të ndërtohen zyrat e reja të Drejtorisë Rajonale të Operatorit të Sistemit të Shpërndarjes së Energjisë. E njohur si zona e ish centralit, në këtë hapësirë do të ngrihet një godinë e re. Prej disa ditësh zyrat aktuale po qëndrojnë të mbyllura për qytetarët që duhet të kryejnë shërbimet në një ambient tjetër të përcaktuar. Zhvilluesi I projektit është Drejtoria Rajonale Operatorit të Sistemit të Shpërndarjes. Fillimi I punimeve është muaj tetor, ndërsa finalizimi I tyre është përcaktuar muaj prill I vitit 2022. Vlera e objektit kap shifrën 251.669.916 lekë me TVSH, një shumë e konsiderueshme në kushtet aktuale, ku durësi vijon të përballet me pasojat e tërmetit dhe të izolimit nga COVID-19. Ndaj pyetja që bëjnë qytetarët është: A është e domosdoshme ngritja një godine përballë pamundësisë për të paguar faturat e energjisë elektrike si pasojë e të ardhurave të ulta?